Ne do t'i trajnojmë në trajnim profesional për furtari dhe pastaj ata do të jenë gatshëm për me punu në furrë. Is a tangible example of the commitment of the United Nations to the Nelson Mandela rules. Tash tuti kemi trajnu denumet për prodhimin e brumit, kemi pregadit bukën, kemi pregadit kifte, burek, mendojmë edhe pizza. This is a really good opportunity for the female prisoners to have some proper rehabilitation activities here. And when they are released, there is a possibility for them to work outside, and recidivism is always what we are thinking about. Through that, prisoners can see a better future. I also like to raise the fact that the project is specifically dedicated to juveniles and women who are obviously category who deserve deeper attention and special attention. Shërbimi korrektues pra të pavarësohet ekonomikisht në kuptim të prodhimit të gjërave që i shërbejnë edhe përveç shërbimit korrektues të femrave edhe qendrave tjera korrektuese. Ky projekt është një rëndësie jashtëzakonisht madhe për faktin se do të ndikojë drejt për së drejti në jetën e të burgosurave femra në këtë qendër.